Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se pas disa ditësh në Bruksel do të pasojnë bisedime të rëndësishme dhe se Beogradi si më parë do të insistojë në paqe dhe dialog dhe do të theksojë se është pamëdyshje me popullin e tij nga Kosova. Ne do të luftojmë me gjithë zemër për Serbinë tonë dhe interesat e saj. Bisedime të rëndësishme na presin në Bruksel, si dhe më parë ne do të insistojmë në paqe dhe dialog dhe do të theksojmë se jemi pamëdyshje në mbrojtje të serbëve në Kosovë, ka shkruar Vučić në llogarinë e tij në Instagram, ku dhe ka reflektuar për ngjarjet më të rëndësishme të javës kaluar. Nga ana tjetër, po në Instagram, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se një vit më parë Bashkimi Evropian me lidershipin e Francës dhe Gjermanisë ka prezantuar projekt marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë dhe se bashkësia ndërkombëtare duhet të inkurajojë Serbinë që të përmbushë obligimet kontraktuale plotësisht dhe pa kushte. Kurti gjithashtu ka theksuar se Serbia është pajtuar me versionin final të marrëveshjes, por që tani po e minon atë. Ish-ministri i punëve të jashtme të Republikës Federale të Jugosllavisë, Živadin Jovanović, thot se përkundër mesazhit të sekretarit përgjithshëm të NATO-s, Stoltenberg, se policia e Kosovës para çdo aksioni në veri duhet të konsultohet me KFOR-in, kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk do t'i ndalë provokimet dhe veprimet e dhunshme ndaj serbëve. Prej një periude të caktuar kohe, disa qendra pushtetin Perëndim, duke qëndruar në hije, kanë mbështetur Kurtin në militarizimin e veriut, konfiskimin e pronës së serbëve dhe të ngjashme, madje dhe kanë inkurajuar sjelljen e dhunshme të kryeministrit të Kosovës dhe strukturave të Prishtinës, tha Jovanović. Ai shtoi gjithashtu se aktualisht është duke u punuar me një taktik loje të dyfisht. Prandaj tha ai, jam i bindur se qendrat amerikane, gjermane dhe britanike nuk do të mund të afrenojnë Kurtin dhe veprimet e tij të mëtejshme kundër serbëve dhe Serbisë, ka thënë shprehimisht Jovanović. Florian Bieber, studiues i Europës Juglindore në Universitetin e Gracit në Austri, ka thënë se historia e njohjes reciproke mes Kosovës dhe Serbisë nuk më duket reale. Këto komente ai ka bërë në një intervistë për Al Jazeera, ku theksoi se nuk është optimist në zgjidhjen e shpejtë të problemit të mes dy vendeve. Madje sipas tij, me Albin Kurti në Kosovë dhe Aleksandar Vučićin në Serbi, gjërat janë edhe më shumë të vështira. Kam qenë prej kohësh skeptik se Vučić dëshiron në një zgjidhje afatgjatë, sepse kjo do ta linte atë pa një mjet kyç për politikën e brendshme dhe do ta bënte atë më të prekshëm në skenën e brendshme në një kohë kur është e qartë se ai nuk është aq i fuqishëm sa ishte disa vite më parë, deklaroi Bieber. Pikërisht duke patur parasysh këtë, profesori austriak vlerëson se njëja ndërsjellët duket jo reale. Për sa i përket mundësive që Ballkani Perëndimor të antarësohet në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030, siç kanë deklaruar disa zyrtarë të lartë të Unionit, përsëri Bieber shpreh skeptik se një gjë e tillë mund të ndodhë posaçërisht për disa shtete. Vende si Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria mund të arrijnë këtë brenda asaj periudhe. Megjithatë, ka sfida të dukshme kur flitet për Bosnjë-Hercegovinën, Serbinë dhe Kosovën, ku dinamika aktuale e bën datën e përmendur jo reale, beson Florian Bieber.